Sot do bëjmë një sallatë, më shumë është dimrore, por edhe për në verë është shumë e mirë. Kemi panxar të zier, të coptuar në copa të vogla. Ca qiqra, që i kemi lënë në ujë gjithë natën, por mund t'i hedhim dhe nga të kujtisë. Një qep të kuqe, të gris shumë hollë. Hudhra, kjo sallatë do shumë hudhra, pothuajse 4 thelbinj të mëdhenj të shtypur, jo të prerën. Speca, pak specë të prerë, hollë. Edhe rep, si kjo repa këtu. Rep të prera në copa të vogla. Kastraveca të prerë hollë dhe fasule të kuqe të kutisë. Ose mund t'i zgjesh vetë fasulet e kuqe, s'ka më një kështu. Hedhim koliandro, kjo sallatë do shumë koliandër. Shumë koliandër të prerë hollë. Se jep atë shijen e veçantë sallatës. Edhe djosmë të freskët, gjithmonë të freskët. Në një kavanoz do hedhim pak mustard, dijon, një luk të vogël, një luk çaj të vogël. Do hedhim krip, një luk të vogël. Unë e mas me dorë sepse janë më në gjendje që ta përcaktoj se sa do. Do pak piper të zi. Lëng limoni, lëngun e një limoni, uthull molle, uthull organike molle. Së përdor asnjë lloj tjetër përveç uthullës organike. Me që joda dhe limon, gjithse kjo sallatë e pëlqen, e pranon këtë uthullën, një qik edhe limon, le t'jetë një qik. Dhe sigurisht vaj ulliri. Vaj ulliri do një qik mirë, vaj ulliri. Gjithmonë përdorim vaj grek, virgin, olive oil. S'ka si t'kuptoj sallata pa një banç të mirë me vaj ulliri. Mendoj se kaq. Bëm kapakun, sigurojmë që e kemi bën mirë kapakun, ja? Edhe shtryp, e shkundim, si të përzihem mirë këto. Edhe ja. E hedhim në sallatën e bërë. Një trazim të mirë, trazojmë mirë, që të përzihen këto gjitha, të bërësit. Çfarë mintit, e limonit, djosmës, koliandros, hudrës, gjitha.